Dikush që me ndrën, zanatin se harron. Do më thonë është veç i njëjti njerëz, meriton shans dytë. Se është i njëjti individ. Atëherë pse thonë që burra gjithmonë tradhtojnë edhe se pranojmë ndoshta këtë gjë. Sepse ne themi që nuk qëndrojmë me burra që tradhtojnë, ose zanati nuk ja harron, por në anën tjetër themi që krejt burra tradhtojnë. Po në anat shqiptari kanë fajet, ajo mosha ma e vjetër, sepse hajtë se çdo mashkull tradhton, msheli syt, hajtë bo nuk ishe s'pisho sanet, që kjo është krejt baza, edukimi në familje, fatkeqësisht, i duket nanës normale, msheli syt, hajtë se edhe baba jot më ka tradhtu, edhe rritet ajo, edhe vazhdon zinxhiror është ai proces. Nesër e bën çikën, e mëson, i thu edhe baba jot ma ka bo qështu. Po, e mëson zinxhiror është, zinxhiror, do të më ndru prej struktura. Kur të rritesh në qasi familje, update, ja kisha bo mentalitetit, update, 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 deri sa ishëm dalë kështu. Po marrim shembujt kohës të kalumes, po marrim shembujt sodit, edhe shumë po anojmë ka pjesa evropianizmit. Po pse jo, jena të shku për para, do të botës moderne do të me shku. Na jemi afër.